edhe valin më, dhe këtë plaka sa më pëlqen këtë cimi. Mirë se në erdi, mirë se në erdi, mi mbrëma. Mirë se gjitha, Allah, se nuk kemi puthur fare. Mirë, mirë, mokra, mirë se jemi puthur gjitha të herë. Po më pëlqen sot se... Mirë që se vetë kemi puthur, se deri tani e kemë ahua, më dhe këtë plaka. Po, kur takosh me njerëzit puthesh. Po më pëlqen sot se je veshur dhe shumë bukur me gusto. Po ta merë mëndja ka lezet më vde këta plaka pëse mos vishëm si Amerikan. Jo më pastaj që ja shiko si janë veshur këta për parameje. Ma vjen kajtë kam respekt po. Jeni të digjini rua për parameje. Lëma ato më abete. Po po, se diskutojmë fare. Por ama shiko gjithë të thumë në këtu se kam respekt. Po si ti nuk vishët as njëra më vde këta plaka. Më vde këta plaka ti dhe pa u veshur fare e ke la me trupi. Më vde këta plaka. Se së kuptojë unë të, nuk e kuptojë. Vishës me shie, dhe pa u veshu pare kalamet trupi për mua, më vdekte... Për qa e more ti? Më falë më vdekte plaka, jo që si që kupton ti. Se po që prashtu fare, se e qa jam unë të nëzirë në pazar, të shikoj vetë gjithë kjef. Qa duam, oteri, qa duam, qa duam, jem vete njerë. Jo thash këtë ty qa do të veshë si për të shkonë, më vdekte plaka. Mirë, falimderit. Me këte e kuptim me kisha. Se më digjini unë dëshurin se sa më dashur... Urdo? Më pëlqen sot komplimenta ti njëherë se unë... E po se kjo moda ime dhe të ndja është moda amerikane të veshura më vdekë të plakë. Moda amerikane, pse? Po, amerikane... Kemi modën tonë shqiptare, ne aqë më tepër që po rikësit lohet moda. Po, qa lesh moda shqiptare, po në ale mos në... Po rikësitem veshje tradicionale të erike, vërre? Moda riciklohet. Më mos nga digjini rrë vlap. Veshje tradicionale së përqendrë shqiptaret. Pik dashurje. Po ku ka veshje shqiptare moderne, folklorike, qa do të dish? Ku kemi në veshje populore? Digjini rrim komplet për lërë. Të themu të përshëmull veshje e burave të malsis me gjamadan, me kësull në kokë, është e mrekulluash me së përqendrë? Ma vdek të plaka, mos ma kujto kure shikoj atë me atë tu në kësullin në kokë, ta mamu si bunker u shtrye lirë me gëllqere, po le tani, mos nga digjini rrë. Po le tani, po le kur më thua veshje popore, me ato të janë tirke, të ngushta poshtë të gjera lartë, me ca vijat të zeza, ka le zetë burja shtu, e vet nga gje mire atyre, është se aput përdas edhe e rehat, së të mërdesh njeri. Po le mos nga që mën. Së vjen zornja, po mirë mirë të them për vajzat e veriu që vishen me aqë bukur me ato fustanet e zezat që ndisura me lule. Po le mos nga që mën dhe ajo veshja digjinirim është po lere. E ke para ato si kur janë të futura në inë këpur dhe atje, si për gjithë gjigjeville me ngjura, zere si kur të rëmbinzoj. Po ikma qa veshja është ajo po lere. Po mirë, fustanela që veshin burat e jugut, si të duket atere? Qa fustanet që janë në jugu vetë më digjinirove më vdek të plaka, e ke parë burin me fustanel, ka më karajos burë se sa, po le mos në digjinirove. Po le veshje tradicionale, më të ri, nuk dalin në rrugat atë. Po qa veshje tradicionale, rotulojt a i qati shikojnë bjusët, po le digjinirim tani, mos në që mënd. Po mirë, pse në Skoci dhe në Irland që i kanë ato veshjet, me fustanela i kanë edhe ata tradicionalet. Po ata kanë fustanel, po s'mbajnë brek të pakëtën. Ha, të pëlqenë këshu të, jo? Po më vdek të plaka, po këshu ka qënë edhe tek në dikur. Kanë qënë me prekushe kaq me lastik, se tani kanë veshur geta ata, po i kënë një parë. Edhe me ato me lapa me të kuqje sipër. Atere për shumë nga kishime të shkurtra, martoj e djali në atë kodë dhe vishte fustanel, kostum komtar. Dhe ku shkëm do të merte nusen, një qift atere, një djali, duke e të rrugës do të qezduri u barku djalin, me nëzitimu fut mërë pa një ferre, i hoqi prekushe, se qa do bënte. I hodhe në një ferre, më nga cidimi madhë haroj prekushet. Dhe kur vajti të shtëpje nuses, atje ishte zakon që duhet kërcen dhe dhëndri. U rotullua dhëndri dhe bërtiste, më shikondi, më shikondi, më shikondi. Ma vdek të plakat të gjithu shtrinë sheshe dhe ema, të pamë që të paftë në lullet të balit të paftit, të na digjinirove. Kurse motra i thoshte, të pamë o vëla, edhe nusja ato ti pa, edhe nusja, ja këtheu, më mambur, më malevdo, erdi nata do të asho. Po më vdek të plakat qa pusta në lëndeshi. Po që lafe qame me maj. Po qaj, nuk është qame, është që laf labaj, mos më digjinërë se jam lab vetë. Po mirë, më, si të qoftë, ka shumë bukura. 20 veta me që laf këtu me maj, ba 20 veta iso vetëm një këndon, digjinërim ato të mamu si saq satelitor me rufe pricërësi përse mos i digje televizori. Asë gjë së pëlqenë më njëri, asë gjë. Si? Asë gjë nuk pëlqenë. Po nuk më pëlqenë. Po që t'janet, s'ke që atua fare se kanë dalë dhe në modë. Unë më digjinirove ti, ja për shumë të shikosh ti ka që të bukur, me që t'janet. Përse më qëtë këtë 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 k A ma vdek të plaka, vem të dalim me të dy gjiro nga liqeni, ti me qitjane, unë kështu kështu, vjen momenti për të bërë dashuri, unë më shpejt bëjt tiranë vërë se hejt qitjane ti, po lërë mos nga që mënë, lërë. Dojë gjithë një gjithë, gjithë mënë. Veshe ka Amerika,
Amerika edhe disa çupa treja që kam parë këtu në për Tiranë, vishen se amerikane më vdek të plaka. Janë njerëz praktik thjesht. Ke dashnorën tënde për shkakun, po dashurin autobus. Shpet e shpet, s'ka ajo të veshë 200 roba. Në Amerikë një rip sa priventar mbajet, më vdek të plaka, lera të mua bet. O Teri, po që thua për shumë për politikanet, me që jemi të kjo temë, si vishen? Po pëse nga vigjini rove gjithë këtë mbrëmje dashurje romantike që flisë a unë për dashurin time për ty. Po për veshë, po flasin, po flasin në dashurin. Po ku më thua politikan, si ku më thua për kinez. I ke par politikanë në shqiptar. I ke par këtë pëdës. Blu kostumin, Berisha, blu gjithë pëdëj. Të kuqe kolaren e dirame, të kuqe gjithë socialistët kolaren. Si kinez më vdek të plaka, lere digjinirim po lere. Teri, po për femrat, mirë meshë. Po lere më femrat ashti po për shumë ke Edirama. Po Edirama kërët të rrugës Edirama, më vdek të plaka si kur kalon a Gjikamili. Lere më se pjetë. Burit 2 metra e gjusë me qitjane, me këpuste kuqe, qërape të bardha, këmishje, shqile, kolare, paparune, dhe gjaketën portokali, si kur shikoj Biennale dhe Tiranës. Yrë berë fare djali botës. Letë ta një më ta digjini rogë. Ama, për doktori nuk e që a thua, shikë, serios, nuk e që a thua fare. Berisha, eshte dhe shumë, kam respekt, më vdek të plaka, po, se vë gjurapin këtu të gjepi aji? Po të gjepi vë shamin, ose vjetë lule zakonisht, ose shamin. Po, Teri, se vjetë nga Amerika. Seri, zbathur, Berisha dhe gjurapin të gjepi, më vdek të plaka, po të them. Lere mos e pjetë, po, le gratë, thua ti. Po, gratë, po, i ke par gratë deputete. I kam par. Më thuaj si flasin ashtu vishen. Shajnë si burra vishen me kostume me kollare. Më vdek të plaka, di gjirinim. Lere parlamentin, dil. Ka lezet, edhe këtu ka fëma të bukam. Shumë për mërat bukra ka. Po, si amin, nuk kam, më vdek të plaka. Po, po, di, Teri, nga dalë, se du i kjo. Se jarës kjo vjen, i kim në ambasadë në Amerikane, do marë do pjo vizë. Për vete dhe për ty, që am për nikë në Amerikë, më vdek të plaka me zdi po e për Amerikë. Më në fund, shala i kënë Amerikë, e feston vit në rria të. Si shala përdo i kim bashkë. Po po, edhe unë basteje, ti kështi njerë, pasaj edhe unë basteje. Kjo dashuri aventure jona, ka një fund të luntur. Happy end, i thonë anglisht amerikanë që e kuptuat, se s'mendin dhe që anglisht, anda u atak. Kam një propozim, të vikë të tani një vajzë, që të asho është ti si vishën. Që pun ka mund të dashuroj ty, që pun ka mund me vajzat e... Të vi të asho si vishën më të rrisa, jo pretendon të bëjt dhe këngëtare famshme dhe duhet të asho si vishën. Do të bëjt këngëtare, po e kam thënë dhe njëherë mos të aqëmën. Si është me shalët. Mirë është, mirë, i ka të gjitha, mirë. Si ma ka balkonin, mirë. Mirë, mirë. E bërë jalë bunin më vdek të plaka, thuaj të dalit. Atere, mami dhe sëmë të mejla.